أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا وعلى آله وصحبه ومن والاه قال الله تبارك وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم وقال حبيبنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به صدق رسول الله فيما قال وبعد فلندريمت أذريمت لفدريمت يوشن بر الله جل شانه وجل جلاله Vetëm ata dhurojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, ndërsa salavatet dhe selamet qofshin mbi Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, familjen, shokët e tij dhe gjithë muslimanët që pasuan dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum, paqja, mirësitë e Allahut xhaleshanuhu qofshin mbi ju. Fillimisht shfrytëzoj nga rasti që dua bëj për hajër muajin e begat, muajin e bekuar të Ramazanit, duke lutur Allahun Gjeleshanu që t'jetë razi, t'jetë i kënaqur dhe na i bëj kabul gjitha ibadetet dhe të këti muajit e bekuar. Sigurisht se Ramazani është një muaj në të cilin ne si musliman duhet të angazhohemi më shumë, është muaj i ibadetit, është muaj i adhurimit gjatë të cilit ne si musliman sigurisht se do të veprojmë, do të punojmë, ashtu që ka veprua, që ka urdhëruar Allahu Gjeleshanhu dhe sigurisht me shpresë në shpërblimin e ti. Allahu Gjeleshanhu në bëri musliman, jemi pjesëtar të islamit elhamdulillah dhe me këtë a edhe në obligoi me agjerimin e këti muaj të bekuar. Nuk është tema të flasim për agjerimin në përgjithësi, por sot do të flasim në pikat të shkurtëra vetëm për llojet e agjerimit, vetëm se të bëhet në dallimi. Ramazan dhe agjerim pra ka dallim. Ramazan është thjesht muaj i bekuar në të cilin është obliguar agjerimi i komplet muajit, nga fillimi deri në fund, ndërsa agjerimi është një adhurim i cili bëhet edhe jashtë Ramazanit. Në këtë rast pra llojet e agjerimit kemi të bëjmë me agjerimin fars, agjerimin vajib, na file pra sunnet e deri në fund, kështu me ra. Filojmë nga e para, pra kemi të bëjmë agjerimin fars. Agjerimi fars është sigurisht gjithë e dim, agjerimi muaj të bekuar të Ramazanit, pra së që thash pak më par nga dite e par deri në ditën e fundit, dhe agjerim fars kemi të bëjmë agjerimin kaza pra të muaj të Ramazanit, nëse eventualisht ka shumë raste, njerës musliman me hale të cilët nuk kanë pas mundësi të agjërojnë në Ramazan shkaku pra kanë pas në një arsije si për shembull se mundja ose musafira i që është udhëtar. Sigurisht bazojmë në Kur'an formular ku Allahu Gjeleshanu thot o men kane minkum meridan e ala seferin fe iddetun min e jamin u kharë. Nëse dëkush prej jush është i sëmur ose është udhëtar, atër atë dit e priqë dhe kompenzon me një dit jetër. Edhe pse në fund Allahu Gjeleshanu në fund ajetit thot wan tasumu khairu lakum, edhe pse nëse keni mundësi të agjëroni këto ditë është edhe më mirë. Kemi të bëjmë me llojin ditë të agjërimit, kemi të bëjmë me agjërimin vajib. Është e rëndësishme të cekët se farz dhe vajib nuk kanë shumë dallim, pra të përthehet në gjuhën tonë me një fjalë pra është obligim. Agjërimi këtyre ditëve. Agjerim vajib kemi të bëjmë me agjerimin e premtimit, shemull dhe kush prej nesh premton Allahu Gjeleshanhu, nëse për shemull ka provimin në fakultet ose në shkollë të mesme, ka ndo një pun qeter të madhe që ka ndo një problem që e preokupon, dhe në këtë rast ta i premton Allahu Gjeleshanhu, ja rap thot o zot, nëse unë e plotsoj shemull, nëse unë e kaloj provimin, do të agjeroj një dit për hirë të ndin. Në këtë rast, nëse ti kalon provimin, pra kje premtu Allahu Gjeleshanu, në këtë rast, ti e ke vajib, pra obligim të agjerosh një dit.
Agjerim vajib është edhe agjerimi i ditës nafile, të cilën me ndonjë arsi ose pa ndonjë arsi e ti e prish atë. Shembull, nëse ke nisë të agjerosh ndonjë ditë, nga ditët e Allahut Xheleshanu, ditë e hanë shembull, ose ditë e hëngjit, pa ndonjë arsi, dhe vjen në rastin që këtë ditë ti të prish, ndonë dhe një zjafet, ndonë dhe një musafir lëk shembul, dhe nëse këtë ditë ti e prish, këtë ditë të bëhet obligim, pra të bëhet vajib. Filloj me na file, përfundoj me vajib. Kemi agjerim na file apo sunnet. Gjithë e dim se sunnet apo na file është një vepër të cilë nëse muslimani e bën ka se vab. Edhe pse sunneti është tem tjetër, po vlen të ceket se ndahet në di loje. Sunnet muakkad dhe sunneti i fort, dhe gajri muakkad dhe jo i fort. Në përgjithësi, agjerimet në këto dita janë sunete na file të preferuara, të cilët pejgamberi alajhissalam në çdo hadith të tij përmend për vlerën e tyre. Shembull, agjerim sunet kemi agjerimin e ditës së Ashurës apo ditës së 10 të muajit Muharram, për të cilën Muhammed alajhissalam tha: "Sumu yawma Ashuran", agjeroni ditën e Ashurës, pra ditën e 10 të muajit Muharram. Wa khalifu fihi al-yahud, mirë po, është mirë të dalloheni nga jehudët, çifutët. Si, sumu jomen ba'dahu au jomen qablahu, tha, agjeroni një ditë pas, apo një ditë para, ditë së 10 të muajit Muharrem. Pra, dita e Ashurës është sunet të agjerojt dita e 10, me gjitha të tha Muhammed a.s. për të dallu nga jehudit, nga çifutët, është sunet, pra e preferuar, të agjerojt një dit para, ditës së 10, pra dita e 9, apo një dit pas, pra dita 11, edhepse nëse agjeron të tre ditët është edhe më mirë pëse jo. Pra kemi të bëjmë me sunet një vepër, qka ne bëjmë dhe thjesht për pa obligim, është punë vullnetare dhe sigurisht se shpresojmë në shpërblim të Allahu Xheleshanu. Kemi lloj tjetër të agjerimit, kemi agjerim mendup. Mendup është një vepër të cilën nëse e vepron, kesh problem, nëse nuk e vepron, nuk ke dënim. Pra është thjesht zgjedhje nga ana jote, je i lirë. Në llojin e agjerimeve mendup bëjmë pjesë një, tre ditët e çdo muaji hënor, pra dita 13, 14 dhe 15 e çdo muaji hënor, apo si njihen si ditët e bardha. Për këtë tregon, Ebu Hurajra radhiyallahu ta'ala anhu dhe Enes ibn Maliku, të cilët thonë se Muhammed alayhis salam na ka këshilluar, na ka udhëzuar që të agjerojmë tre ditët e bardha apo ditët e 13, 14 dhe 15 e çdo muaji hënor. Agjerimin dup tjetër kemi agjerimin e ditës së Arafatit, gjithë e dim është dita Arafatit një ditë para ditës së Kurban Bajramit në muajin Dhulhijje, për cilën edhe për këtë kemi hadithi, kemi basë, thotë wasuile nebi sallallahu alaihi wasallam an siyami yawm Arafa fa qala yukaffiru sanata baqiyata wal madiyat. Është pjetur Muhammed alaihi salam në lidhje me vlerën e agjerimit të ditës së Arafatit dhe ai thotë: nëse agjeron ditën e Arafatit, bëhet sebeb, bëhet shkak për shlirjen apo fshirjen e gjunave të vitit të kaluar dhe vitit që vjen pas. Agjerim tjetër që bën pjesë në grupin e agjerimeve të mendup është agjerimi i muajit i 6 ditëve të muajit Sheval. Pra 6 ditë muajit Sheval është muaji i cili është pasues pra i muajit të Ramazanit. Menjëherë pasi përfundon Ramazani vjen muaji Sheval dhe ka 6 ditë. Nuk është e thënë të agjerosh çdo ditë radhazi, pra po mund të agjerosh një ditë, mund të pushosh dy të kështu me radhë. Për këtë thot Muhammed a.s. men sama Ramadan e thumë të bëhu sitë min Shawal, kene kësijamit dheher. Kush agjeron Ramazan dhe e pasonat me 6 ditë të muaj Shawal, pra shpërblimi ti është su kër ka agjeruar tër vitin. Pra edhe pse thjesht në shkim të parë duken se janë pak 6 ditë, me gjitha të vlera e tyre është sa komplet një vit. Agjerim tjetër që bën pjesë në agjerimin në mendu është agjerimi i ditës së hënë dhe ditës së enjte. Transmeton një sahabi, thotë se Muhammed a.s. agjeronte, kanë nebi sallallahu a.s. jesumu, jomel ithnene o jomel khamis. Thotë Muhammed a.s.
agjeron të ditëve të hëna dhe ditëve të enjte. Kur e pyetën një Rasulullah arsyen e kësaj, sepse agjeron ditëve të hëna dhe të enjte, tha Muhammed el Islam, këto dy ditë Allahu Gjeleshanu ngritën veprat tona dhe unë dëshiroj që veprat e mia të ngritën te Allahu lartësuar duke qenë agjëruar. Lloj tjetër agjerimit është agjerimi mekru, të harimen dhe mekru të nzihen. Kur kemi të bëjmë të mekru, do të thotë një vepër e urrejtur nga Allahu Gjeleshanu, megjithatë mekru i ndahet në dy lloj, mekru të harimen, siç themin është afër haramit, pra thuajse ndaluar, dhe mekru të nzihen është vepër e cila është më afër halalit. Mekru të nzihen është agjerimi i ditës muaj, i ditës 10 të muajit Muharrem, vetëm ditës 10, pra pa e bashkan ditën e 9 ose të 11. E thamë në fillim se është sunet agjerimi i Ashures, megjithatë është sunet të i bashkan ditët një ditë para ose një ditë pas. Pra është mekru të nzihen nëse agjeron vetëm ditën e 10 të muajit Muharrem. Po ashtu është në mekru të nzihen të agjerojt dita e gjuma veç mas. Pra nëse dikush vendos të agjeron vetëm ditën e gjuma, pa ja bashkën ditë të enjten apo të shtunën. Në këtë rast është mekru dhe nuk preferohet. Pra agjerimi ditës të gjuma, vetëm i gjumas nga qefi dikujt, thjesht vendosa të agjeroj këtë ditë gjumaje, pra nuk është e preferuar. Për këtë kemi hadith, sigurisht nga pejgamberi Islami, cili thotë, inne jomer gjumati, jo me aidin vë dhikrin. Dita gjumë është ditë e dhikrit, pra përkutim të Allahu Gjeleshanu vë aidin dhe ditë feste. La të gjalu jo me aide kum jo me sijam. Mose bëni ditën e feste suaj dita gjerimi. Illa en të khali tuhu bi e jam. Me përjashtim, nëse je bashkan gjitë në një ditë. Pra, nëse agjeron ditën e ejte, të agjerosh të premtën nuk ka penges. Nëse agjeron të premtën, po s'ka gjeru të ejten, është mirë të bashkëngjitesh ditën e shtunë. Pra, dita e gjumë të agjerohet vetëm e gjumëja në vetë mas, me thonë është me kru të nzihen, nuk është e preferuar. Me gjithatë, nëse agjeron të gjumon, t'je shi kujdeshëm së paku t'ja bashkëngjitesh ditën e ejte, ose ditën e shtunë. Pra, një ditë para ose një ditë pas. Për ndryshe, nuk është e preferuar. Dhe në fund agjerimi lloj agjerimit me kru të harimen agjerim themi shkurt i ndaluar që janë ditë në të cilët agjerimi është i ndaluar agjerim i ditëve të bajramit për këtë tha Muhamedi alayhis salam la sawme fi yawmayni al fitr wal adha tha nuk ka agjerim pra nuk duhet të agjeroni ndalohet agjerimi në dy ditë pra ditën e fitr dhe kurban bajramit pra këto ditë është e ndaluar të agjerohet pra të mbahet Ramazan. Agjerim tjetër me kru të harimin kemi agjerimin e gruas e cila dëshiron të agjerojnë agjerim nafile, pra vullnetar. Në mos të keq kuptohemi, jo agjerimin e Ramazanit. As agjerimin kaza pra to që ka i ka borç, në këtë rast nuk ka drejtë ndërhiburi. Kemi të bëjmë vetëm me agjerimin pra vullnetar, agjerimin nafile. Ka vendos gruaja të mbajë një ditë agjerimi për thjesht vullnetarisht nga qefi i saj, në këtë rast nëse burri është në shtëpi ka të drejtë ta ndaloj, mos ta agjëroj. Pra, nëse gruaja agjëron pa lejen e burrit, përderisa ai është prezant në shtëpi, pra kjo agjërim është me kru të harimen dhe nuk lejohet. Edhe për këtë kemi hadith nga Muhammed el Islami i cili thotë, la tasumu al mar'atu nuk agjëron, nuk duhet të agjëron një grua, o ba'aluha shahidun, përderisa burri sot është prezant, illa bidhni, pra nëse ai jep leje, dhe pse vlen të cekë se më mirë është jepet leje, nuk duhet ta bim punë deri në dërgjë të bëm un trim burr dhe t'ja ndaloj gruas një agjerim pra vullnetar. Dhe një lloj tjetër agjerimi dhe një agjerim tjetër që bën pjesë në agjerimin me kru të harimen, pra është agjerimi i udhëtarit nëse e mundon atë. Gjithë e dim se nëse je udhëtar, ke lejes nga Allahu Gjeleshanuhu, mos të agjerojsh atë ditë. Me gjithatë, nëse u anë të sumu, khalu lekum, thabë në filim, nëse agjeron, është edhe më mirë për ti. Pra, udhëtari, nëse agjerimi ti e mundon dhe ka vështërsi, nuk është e preferuar ai të vazhdoj agjerimin. Pra, është më mirë të aprish dhe të kompenzoj një ditë më pas. E gjitha që thëmë dheri tashë, është ajo që ka vetë Allahu Gjeleshanu në Kuranë Famëlar, thotë në ajetin e temës që citëm në filim, ja ju alledhina amenu o ju që keni besu kutib alejkum usijamu kema kutib ale alledhini min qablikum lallekum të tekun
Pra agjerimi është ka ardhur për ju thjesht t'u ashtoj, t'u bëj më të devotshëm. E se arrijet devotshmëria? Devotshmëria arrijet shkurt të themi duke i plotsu urdhëresat e Allahut xhaleshanuhu dhe duke u largu nga ndalesat e tij. Dhe për fund hadithin, hadith kutsit, në cilin Allahu xhaleshanuhu thot, çdo vepër e birit të Ademit është për të përveç agjerimit. Agjerimi është për mua dhe unë shpërblej për atë. Dua të bëj vetëm një sen me disi përfundim, para përfundim të legjeratës, se ajo është ka o cek deri më tani, ka agjerim farz vajib, ka agjerim sunnet me ndub na file me kru të harimin të nzen, me gjithat nuk ka agjerim bidat. Pra, largoheni nga fjalet e disave që thonë se kja agjerim nuk ka bas, agjerim i kësaj dite nuk ka bas, nuk është e vërtet. Për çdo ditë agjerimi që ka ne bëjmë, për çdo ditë agjerimi ka bazë në Islam, pra për çdo ditë të agjeroni nuk ka ndales, për jashtim ditëve shkot cekëm pra më lartë, agjerimi ditëve të bajramit, agjerimi i gruas në prezencë të burët, agjerimi i udhëtarit nëse ka vështërsi në udhëtime, kështu me radhë, për ndryshe nuk ka ditë tjetër, nuk ka, pra, nuk ka bazë të një disëve që thonë se kjo ditë që ka ju e agjeroni, nuk ka bazë. Në Islam çdo sen ka bas për agjerimin e çdo ditë në Islam, deri më tash ka përmendur në hadithet, pra janë bazike nga Muhamedi alayhis salam. Hadithi ka për ditë tjera, për jashtim të tjerë shkoj cekën, ka shumë që flasin për vlerën e agjerimit. Një betirë thotë, një ditë agjerimi për hir të Allahut xhaleshanu na largon 70 vjet nga zjarri i xhehenemit. Në fund lutim Allahun xhaleshanu që të na bëj nga të na bëj nga të devoqmit, të nga pasrej nga gjunat, të nga bëj kabul edhe këtë dita gjerimi dhe komplet Ramazanin. Allahu u dhash shëndet, Allahu u dhash mersi në familje tuaja, wa kulu ka u liha dhe u stakfiru Allah li u lekum, fa stakfiru jak fillekum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.